Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit për ditën e njëjtë. Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 9 grad Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-5 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijnë: Mitrovicë 4-8 gradë Celsius, Podujev 1-7 gradë Celsius, Skënderaj 2-9 gradë Celsius, Pej 4-9 gradë Celsius, Prishtinë 2-37 gradë Celsius, Gjakov 1-9 gradë Celsius, Malishev 3-8 gradë Celsius, Gjilan 2-6 gradë Celsius, Ferizaj 3-6 gradë Celsius, Kaçanik 2-5 gradë Celsius, Prizren 2-7 gradë Celsius.